Pushime on top, dal nga ndalë po shkon drejt fundit të lejkraje. Me sa duket ka një plan të nes një rrug tjetër në karjerën e saj, pas aventurave të nxeta me programin e verës në Top Channel, Lej ka një plan të sfidoj veten në një fushë të re, në Dancing with the Stars. Në një intervistë pas ditën e djeshme me Deborah Ketchin, Lej i kërkoj asaj të rëfende më shumë për provoje në Dancing with the Stars. Me së tjera është Deborah tha se do të kishte dashur të merte pak më letë, të shijonte edhe më shumë dhe të bënde performanca më të bukura. E pytur se kush e meritonte me të vërtet fitoren, Deborah tha se pa dyshim duhet ta fitonte Ilhajda, sepse dallonte nga të gjithë të tjerët. Ndërsa pyetje se kush është një personazh i denjë për të qenë në Dancing with the Stars 2, ajo tha, ja një yll si ty për shembull, duke ju drejtuar lejt. Okej, mund të jem unë, tha ajo me të qeshur duke ngritur kështu dyshime, për pjesëmarrjen në edicionin e dytë të Dancing with the Stars.